Lej, mirë se erdhe në Bordeaux. Mirë se më ftuat, jam shumë e lumtur që jam këtu me ju. Cila është rutina jote për një jetesë të shëndetshme? Rutina ime është zgjohesh, të lexosh paktën minimumi gjysmë ore në ditë, të bësh ndonjë aktivitet fizik, të takosh njerëz që ke afër zemrës. Rutina ime perfekte kjo është. Pastaj punën ta fusësh në një hapësirë, po që mos jetë jeta vetëm punë. Si e menaxhon stresin në jetën tënde? Stresin me miqtë e mi, domethënë, në çdo problem që kam, i drejtohem atyre dhe shfryem në thojta 2 mikesha shumë të ngushta dhe jam okay, domethënë, e heq atë stresin. A ke një pasion në jetën tënde? Pasioni im është thjesht të ha gjëra sa më shumë, të udhëtoj, mendohem të lexoj sa më shumë edhe e kam futur domethënë viteve të fundit këtë pjesën e leximit se nuk me rrjetet sociale, me gjërat e tilla, thash me vete ndonjëherë humbasim veten, kështu që ndonjëherë është më mirë të lexojmë. Përshkruaje veten me 3 fjalë. Jam besnike shumë, jam emocionale, edhe e kam zemrën e mirë. E them me plot modesti sepse realisht zemrën e kam plot me dashuri. Si do ta përshkruaje stilin tënd të veshjes? Po më pëlqen tani, edhe ndryshoj, ndonjëherë jam sport, po më pëlqen shumë stili Sofia Loren, ajo periudha, domethënë fustane, sa më vajzërore. Këtë stilin kam shumë qejf, Sofia Loren. Cili tipar të pëlqen më shumë tek vetja? Tipar? Zemra quhet? Po? Cilat janë disa nga librat apo filmat që të kanë inspiruar? Libri më i preferuar, edhe pse kam parë filmin që nuk është realizuar ashtu siç duhet, është Muzeu i Papajsisë, adhuroj si libër, e kam lexuar 3 herë, më ka emocionuar, domethënë akoma sot qaj me dalin lot, e di si përfundon, e di librin komplet me detaj, po është libri më i preferuar, më ka sugjeruar Iva Tiço dhe më ka thënë që do jetë libri yt më i preferuar, kështu që ka godit në shenjë. Cilat kanë qenë disa nga destinacionet më të bukura që ke udhëtuar? Çdo destinacion ka veçantinë e vet, domethënë në Greqi, po unë adhuroj Londrën, adhuroj Meksikën, këto vendet e Amerikës Latine. Kështu që këto janë vendet më speciale. Londrën nuk e di, domethënë po mos jetoja në Shqipëri, do jetoja në Londër me gjithë qef. Mësimi më i madh që ke marrë nga televizioni? Të mos jesh emocionale, të mos i marrësh gjërat negative për bazë, mos përfshihesh në thasheteme dhe mësimi më i madh në televizion është të mos flasësh shumë. Domethënë mos përfshihesh në thasheteme. Nëse nuk përfshihesh në thasheteme, jeton shumë më gjatë në televizion. Si është të bësh një program me fëmijët? Program me fëmijë është një eksperiencë shumë e bukur, të mbushin me një energji shumë të pastër që nuk e merr nga asnjë të ftuar tjetër. Fëmijët janë shumë të sinqertë, kur të bëjnë një kompliment nuk e bëjnë me paramendim ose me skem ose sa për ta larë gojen, e bëjnë me shumë sinqeritet, kjo më pëlqen shumë. Duhet shumë durim, duhet gjesh një gjuhë shumë të ngrohtë që ata të ndihen rahat me ty. Kjo ishte sfida më e madhe, që domethënë të isha njësh me fëmijët edhe të bëj ata që të flasin sa më lirisht me mua. Cila është gjëja më e bukur dhe e vështirë e këtij programi? Gjëja më e bukur është që jam gjithkohës me pastërtinë e fëmijëve, domethënë me atë energjinë e pastër dhe më mbushin me energji për gjatë gjithë javës. Më e vështirë është pastaj pjesa kohës, durimit, që ta kem vëmendjen, që secili ta ketë vëmendjen në një mënyrë të barabartë me njëri tjetrin, kështu që kjo është pjesa më e vështirë, të menaxhosh pjesën e kohës. Cili është programi që ke moderuar më me shumë pasion? Të gjitha i kam bërë me shumë pasion. Domethënë, ndonjëherë më mungon pjesa e sportit. Realisht më mungon ai intensiteti pas ndeshjes, që kishe lidhje live, më mungon pjesa e live-it, por unë them programin që kam bërë më mirë është Pushimi on Top, që më përshtatet më mirë. Një program që s'do e prezantoje dot kurrë?
Pa politike, nuk e bëj dot politike, nuk bëj dot programe serioze, kështu që çdo gjë që ka të bëjë me politikën nuk e bëj dot sepse nuk jam serioze. Dhe sado që të piqem edhe në moshë ose të rritem, nuk besoj që do më përshtatet kurrë si push. Dua gjëra më easy going, më humor, që të kem një pjesë ku më lejohet humori. Një i ftuar të cilin s'do e ftoje më. Çdo të ftuar që kam pasur unë ka qenë i mirë, domethënë i ftuari për mua është mbret, por që mund të kem pak hatërngelje, duke qenë që bëra edhe videoklipin për të, mund të jetë bardhi, si më bëri dhe unfollow, nuk e kuptoj pse, se shumë mirë jam sjell dhe më duket të pak pa vlerë që e them dhe këtu, po ky është i ftuari që më ka bërë më përshtypje për keq, po është super djalë, thjesht nuk e kam kuptuar kur veprimin e tij. Cila ka qenë puna jote e parë? Puna ime e parë ka qenë të restoranti i mamit tim, ku kam punuar kamariere, ka pasur disa restorante mami dhe aty e kam ndihmuar, domethënë kam filluar që në moshën 11 ta ndihmoj në restorant, kështu që pjesën e restorantit e di shumë mirë sepse jam rritur në restorante. Kaq mirë e di që nuk di të gatuaj sepse jam rritur te restoranti i mamit edhe kur nuk më ka ardhur rrata të gatuaj, kështu që do të mësoj urgjent të gatuaj ushqimin. Çfarë rroge të jepte mami? Mami im nuk e majmën tani, po realisht më jep të kartën e kreditit edhe mjaftonte që t'i bëja ata orët të saj dhe pastaj isha lirisht për të shpenzuar. Gjithmonë pa abuzuar, se nuk është se jam abuzuese në këtë sens. I di kufit e mia. Cila do të ishte dhurata perfekte ditëlindjes për ty? Dgjoj, unë gjithmonë kam pas qef këto dhuratat sentimentale, do një pemë, do një gjë që ta majmën gjithmonë, kështu që gjërat që janë më sentimentale janë okay për mua, nuk është e thënë që t'jetë nga ana materiale. Gjithmonë për mua ka rëndësi personi që ta bën dhuratën edhe të jetë sa më simbolike për mua, që të jetë gjithmonë afatgjat në jetën tënde. Modelimi është ende një profesion për ty? Modelimi nuk është ende një profesion, e kam qef si hobi, ta bëj her pas herë, sepse pjesa kreativitetit më mungon në pjesën e modelingut, po nuk i kam për masa të një modele, kështu që flasim realisht, jam pak më mbushur se ç'duhet për një modele, por her pas here punoj me fotograf sepse më mungon kjo pjesa e fotografisë. Si e sheh jetën e një modeleje në Shqipëri? Kam respekt për modelet në Shqipëri, sepse është ndonjëherë e vështirë tregu sa i përket modelingut. Më pëlqejnë, ka modele pa fund të talentuara, kështu që nuk e di, më bëhet qefi që punojnë sepse nuk është aq e lehtë sa duket. Domethënë çdo set ka ato vështirësitë e veta, çdo punë ka vështirësi. Çdo punë është e vështirë, kështu që çdo punë për mua vlerësohet. Televizionin e sheh si punën tënde të jetës? Televizionin e kam për pasion, unë kam mbaruar shkollën për biznes ndërkombëtar, ndërkohë sapo mbarova masterin për digital marketing, kështu që bëj punë online. Televizionin gjithmonë e kam konsideruar një pasion, një hobi, kështu që e marr kështu në një mënyrë që mos stresoj, mos ta marr me stres si gjë, një gjë që ta kem aty si pasion, si qejf, si art, jo për punë rroge. Kështu që çdo gjë tjetër është plotësuese, edhe në këtë mënyrë bëhet edhe më mirë një punë, ku nuk e ke stres. E sheh veten në një prezantim spektakli? E shoh, po gjithmonë imagjinoj veten dyshe me një mashkull. Më duket të vështirë spektakli, sigurisht që unë përshtatem, jam një person që përshtatet me çdo ambient pune. E shoh, pse jo, ta bëj një ditë. Po gjithmonë besoj që më të mirën time do e nxirja. Unë i kam qejf bashkëpunimet, kështu që kudo jam okay me bashkëpunime. Unë them që një person që shkëlqen edhe një bashkëpunim mund të shkëlqej, kështu që. Cili është moderatori që do doje të kishe në krah në një program? Gjithmonë Eni Sheun. Shkoj mirë me Eni Sheun, e kam gjetur gjuhën edhe jam shumë mirënjohëse ndaj atij sepse realisht më ndihmoi në një pjesë të karrierës shumë, më dha një shkallë më të lartë, më çoi në një shkallë më të lartë, kështu që jam mirënjohëse ndaj atij. Kush është prezantuesja jote e preferuar?
E di çfarë kam shumë, copse nga secila. Për shembull, më pëlqen Arbana Osmani, më pëlqen Alketa Besiu, më pëlqejnë motrat e vjoca, domethënë më pëlqejnë energjia e tyre, më pëlqen Megi Pujani shumë, spontaniteti që nuk e ka askush si Megi Pujani, kështu që kam qef një mix njerëzish, secila ka veçantinë e vet edhe kjo më pëlqen. Të ka joshur ndonjëherë ideja për të qenë pjesë e Big Brother? Joshur, gjithmonë në një pikë po, joshemi sepse realisht Big Brother është spektakli më i parë në Shqipëri, por dua shumë atë pjesën e privatësisë. Pastaj unë jam një person që është mësuar që ketë hapësirën e vet, nuk e imagjinoj të bashkëjetoj me kaq shumë njerëz, kështu që gjithmonë këtë pjesë mase quhet lastim, po jam lastuar në këtë pjesë, domethënë dua hapësirën time, dua gjërat e mia, dua privatësinë time. Privatësia është më e shenjtë se çdo gjë, si fama, si çdo gjë. Sa e ndjek? Bën tifo për dikë? E ndjek shumë, domethënë çdo prime e shoh, po bëj tifo për Rozana Radin, më pëlqen shumë, shpresoj që ta fitoj, është një femër e fortë, një grua më sakt, jo femër, me zemër të madhe, kështu që dua që Rozana Radi ta fitoj. Dikush që nuk të pëlqen aty? Jo, nuk kam asnjë antipati. Besoj që kasti ka qenë shumë i zgjedhur mirë, mase më pak të preferuar, po jo që kam antipati, mund t'jetë Jozi me ca gjëra që ka bërë edhe kundrejt Rozanës edhe kundrejt vajzave, po jo që e kam antipati. Thjesht ca gjëra që nuk më kanë pëlqyer, ca cilësi. Çfarë është fama për ty? Fama është që ti të bësh një gjë të mirë për publikun, që të marrësh vëmendje. Kjo është fama ime për mua në librin tim. Pastaj, fama ka ndryshuar ndër vite. Njerëz që marrin vëmendje nëpërmjet rrjetet sociale mund të konsiderohet famë, por për mua është një person që realisht bën diçka me vlerë, që të ketë vëmendje edhe respektin e publikut. Ndihesh e famshme mjaftueshëm? E famshme, unë nuk e konsideroj veten të famshme, më duket shumë e çuditshme kur flasim për famë, po e konsideroj veten person publik, por mirë, jam e kënaqur me çdo gjë që kam, siç thash, unë jam stabil në punë, kam privatësinë time, këto gjëra i kam shumë qejf, domethënë, kështu që nëse e maj këtë stabilitetin, jam shumë me veten time. Ke pasur ndonjëherë bezdi nga fama? Bezdi, nuk është se kam bezdi, po thjesht vlerësoj siç e theksova shumë herë këtë pjesën e privatësisë. Domethënë, nëse gjërat e mia nuk cekën, jam shumë Nuk dua të futem në gjëra personale dhe jam Nëse pastaj më cënohet privatësia, pastaj nuk jam dhe e kam shumë bezdi, po tepër. Të ka shkruar ndonjëherë në një fans deri në bezdi? Kam fanza djem që më kanë shkruar që në fillimet e mia që më shkruajnë për ditë, pa i kthyer përgjigje ose pa i dhënë një shpresë, më shkruajnë për ditë edhe kjo më habit, po jo që të jetë bezdi ose të ndihem e kërcënuar për jetën. Modelja jote e preferuar? Ka shumë, janë shumë modele, por për mua më e bukura ever është Zana Krasniqi. E kam shumë qejf, domethënë, më lë pa fjalë, çdo herë që e shikoj live, jam pa fjalë, domethënë, ka mundësi të jetë një vajzë kaq e bukur, brenda dhe jashtë. Amerikën e sheh sërish si një destinacion? Dëgjoj, është globalizuar bota dhe besoj që aty e kam, kupton, shkoj shumë shpesh, tani më edhe punoj dhe kam projekte online, kështu që shkoj më shpesh. Edhe aty është, nuk e shoh që e kam hequr nga lista, është globalizuar bota dhe për fat mirë mund të jetojmë në shumë vende njëkohësisht. Lej, faleminderit që ishe pjesë e Bordos. Faleminderit, jeni shumë të mirë.